Kosova ishte destinacioni i pa vizituar më parë për dy turistet nga Anglia. Ato thonë se ajo që i soli më shumë këtu është historia. Yes, we knew a bit about the history before, but that's why... Ne kemi dëgjuar pak për historinë tuaj dhe për atë arsye kemi dashur të vim këtu, sepse ndonjëherë kur dëgjon nga jashtë, nuk mund të marrësh tër fotografin, apo ndoshta të bën të ndihesh e friksuar, por ne tani kemi mësuar shumë më shumë, por që kemi ende shumë pyetje për të bërë. Njerëzit këtu shumë të ngrohtë, qytet shumë i bukur dhe me shumë histori. Do të doja ta vizitoja përsëri vendin tuaj. Por pritja e turistëve në vendin ton bëhet kryesisht nga shoqata të ndryshme, por jo edhe ciceron të licensuar. Kjo ngrit edhe problemin me keq informim. Bekim Gjemili, me profesion etnolog, ka disa vjet që ushtron edhe detyrën e udhërfyesit apo ciceroni turistik kulturor në territorin e Kosovës. Ai thot se përgjatë tër vitit, numri i turistëve të huaj që vizitojnë muzeun etnologjik shkon deri 20.000, por që sipas tij shqetësuese vazhdon të mbetet keq informimi nga ciceronët e huaj. Kemi pas rast ku shpesh kanë thonë që vetëm 60% janë shqiptar, pjesa tjetër janë serbë dhe komitete tjera, ose na simi kundër komiteteve që janë në Kosovë, por si informacion nuk është i sakt, mande pjesën religionit, este mos pjesën e politikës, që është si tema se fushë shumë ndishme në Kosovë dhe përgjithsinë rajnë dhe në Balkan. Nga shoqata turizmit alternativ të Kosovës, thonë se tashmë është hapur thirrja për licencimin e ciceronëve të cilët kanë kryer trajnime e që janë profesionalizuar. Kjo për neve është shumë e rëndësishme. Unioni i Turizmit Kosovës e ka ngritë zërin që sa vite që të bëhet kjo, për shkak se ne kemi pas ciceron nga shtetet e ndryshme, të cilët e kanë elaboru kulturën, historinë, traditën tonë ashtu si kanë dashur ata. Sipas udhëzimit administrativ, të gjithë ciceronët të cilët operojnë pa licencë nuk do të kenë mundësi të punojnë, në të kundërtën ata do të gjobiten.